Në lidhje me këtë deklaratë ka reaguar bashkëshortja Andreas, na ka dërguar një letër. Mund ta lexojmë? E kemi. Përshëndetje të gjithëve, së pari dua ta nis me një falënderim për Fan Club që krijoi mundësinë të jap një sqarim rreth kësaj bisede dhe të them me plot bindje është keq kuptim. Unë jam shumë e lumtur që po e përcjellin Andrean dhe po e suportojnë me dëshirën për të njohur atë njeriun e dashur dhe Allegro që njohim dhe ne. Në një reality show ka pa diskutim vende për keq kuptime dhe jam e sigurt që ai është keq kuptuar. Është koshientë për përgjegjësinë që ka ndaj publikut. Andrea, si shumica e shoqërisë shqiptare, është rritur duke dëgjuar nga brezat paraardhës shprehi të ndryshme, ndër të cilat dëshira e madhe të pasurit një djalë për të trashëguar mbiemrin. Po, ajo që tham. Që është ajo që tham. Që është nga tradita. Por si çdo eksperiencë e re, dhe të bëhesh prind për herë të parë, të ndryshon kuptimin dhe esencën e jetës. Jam shumë krenare për Andrean, që e ka kuptuar mendimin e gabuar që në momentin që mori në krah për herë të parë mrekullin që na dhuroi Zoti, dhe sot të tregon për të dhënë një mesazh sensibilizues dhe duke bërë shembull veten e tij. Jam njeriu më me fat që e kam zgjedhur ta kem në krah, një bashkëshort dhe një baba të mrekullueshëm dhe të përkushtuar për familjen, Gerta. Është.